hinë më shumë për çmim, për besim, për famë, për me përjetuar në sana po pse. Që ta peta heki se ujin e ki kur dush. Atë pide ujin. Peje bor del kod del. Disha se pa bosh benzinë me kësela kod vjaj. I blem është ta? Po, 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 a ditë që kjo është tani ma i poshtër që e menaj kështu se nuk mu i mja përgjigje kur pëse bom hi. Njerës të menojnë për shumë sana, edhe vetë e kom një farë miksi të këtë qëtyne që i përmana. Po veç qmimin, me thonë drejt, qmimin nuk e kom menu që e fitoj në fillin. Kur jam hi, se kom menu qmimin. Se nuk i kom gjofë njerës që jenë mrana, ti mundosh me lujtë arrogante, në me thonë në si ti aty, se ata janë 20 vjetë, ajo në krejtë thëmë qmimi është jemi. Po. Po, okej, okay, ajo është me thuj këndërshtori, kështë kom vetëbesimin sene, me tutë, mi ahup tjetërit vetëbesimin, po unë jam kështu realist pak si natyre dhe kur si nxen njerës nuk e dim kush jënë, qëfar lojtosh jënë, sot provokuin, po. Se nxen mas pori vetën në të rrethona që shie. Unë e thashë, unë e kom posë qef me sfidu vetën si njeri ajo me qatë vlera, se jashtë e ki luksin me konë me qëtë, me i njerëzve, po. Mësë mu përbol me njerëzve dhe dhe më nuk dvihet në test kur e nervat, nuk dvihet në test plëtsena dhe mund shme konë gjithmonë kalm i qëtë, i mirë sjellëshëm, edhe dhe më dëshëm e dita e kom qëtë mirë sjellëja dhe mrena, kur më përbol është me njerëz që dhe më thonë aty si të qohësh e ke posë në plan, me bo mësë mu përlo me tre njerëz, u konë dita, s'tu kanë gjithë dita. Po, dhe më thonë si e produktiv. Po, si e produktiv. Po, po, po. Në qatë aspekt, qaj e u konë shumë që unë e këmë vlerësu atë pjesë të vetja, shumë që, okej, që këj kokë nësë pas në nëjtë të vëshë. Cilit kalon për shtypje ashtu, mas shumë të prej djemve, mas në i dalim, këtë në ka qikat. Për shtypje për? Që të kishtë nëjtë, që ki pas qef me nëjtë prapë, se djali mirë, i siel, shëbi sinqerë, kush të ka më shumim? Unë e këmë nëjtë me Bucin edhe me Santion. Me të dytë për shkak të energjisë që ditën e parë që jëmë hi, jënë konë njerës të parë që më kanë kesh, një këmë kesh, më kanë inspiru me full, më kanë inspiru me kesh, edhe në mrena, në Big Brother, nuk kina full për luj kur. Ma shumë kina bu bisedat e jashtë, me për jashtë, kina bu fure shumë, kina kesh shumë, edhe dëmonë shumë biseda, normal edhe ta hjeke atë nevojën me u qasë me njerës, dëmonë momentin që ishi shëtu për lasë aty debat ka pos pak, fatkecisht, që debatu nuk është nuk për lasë. Po për ta është debat që ajo, që ajo në gjekë e debat, po unë e këmë kalu mirë me Bucin dhe me Santionën, edhe një farë njëre, njëtën e jashtëne, dalimi është se mu për mu lidhë me dikën ma kështu, ma shëshnisht edhe me pos përgjithsi e ndërgjegje kundrejt një njeriu, dy, mu më vynë një vjetë, dy, me kalu, këgja kohë me të, se nuk je dhe të në kohën. Aty në momentin që unë ishe shumë i vetëmum, ishe e ndjenjë interesant se një ishe i vetëmum, se ishe këmë me njerë izolosh për gjithë shkofit, edhe me ata dy e jëmë lidhë për 3-4 javë, se dëmonë e këtë nevojë që e kisha me post njerës që mui me full normal, pa loj, më mjep energjit mirë, edhe normal jëmë lidhë pa ka shumë, ma shumë me ata dy, si njerës. Si njerës.